Në fushën e naftës kemi punuar shumë, sidomos në vitin 2021, por edhe në vitin 2022, duke filluar nga aprovimi i ligjit së pari shfuqizimi i udhëzimit administrativ për cilësinë e naftës që ishte udhëzimi administrativ 01-2017, apo kam harru, 09-2020 është një që në ka sjellur edhe të lashe, dhe kemi shfuqizuar atë vendim, kemi këthyrë kontrolin e naftës në doganë. Pastaj, çka kemi gjetur me shumë, që është shumë rëndësi për naftën, ne kemi gjetur shumë të lashet e tjera në jo formalitetin e tregut të naftës. Pra, të përmendi konkret, në prill të vitit 2021 kemi shfuqizu udhëzimin administrativ 9-2020, që ka këthyrë kontrolin e cilësisë e naftës në doganë. Pastaj, me 2 mars, të vitit 2022, me propozim nga Ministria, ne e morëm vendimin që të përcaktojmë çmimet që janë maksimale, por edhe tani, me 12 korrik, kemi sjellur në fuqi udhëzimin administrativ nr. 04-2022 për caktimin e lartësisë së tarifave për lejet e subjekteve për tregtinë me produktet e naftës dhe karburantet të përtrytshme. Vlen të përmendi për këtë udhëzim, sa e rëndësishme është tregoj që operatorët tonë të shitjes me pakicë të naftës nuk ishin qenë të licencuar. Dhe unë... Si kanë operuar pa licencë? Kanë operuar pa licencë. Në zezën? I bjerë? Në zezën. Se shumë ndërë, dhe janë liuar qatë? Tash, nëse ti të regoj mesajët që shkryuajnë dhe falenderohen vetë bizneset, sepse ata nuk kanë aplikuar, kanë pasur tarifat e larta për të licencuar. Për pos tarifes që është kërkuar 3.000 euro, të paguhet një tarif për të licencuar, janë kërkuar edhe shpenzime shtesë nga vetë kabineti i Ministrisë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, apo nga departmenti, apo nga inspektorati, aty nuk mund të di se qka, por të regon vetë biznesi, operatori, se me është kërkuar edhe 3.000 euro tjera shtesë deri sa jenë pajisur me biznes. Jashtëlitëshëm, pra... Jashtëlitëshëm, jashtëlitëshëm. Ujën kërkuar para që nuk shkruan asë kundë që duhet të kërkuan për licencë? Jo, sepse ligji për leje dhe licenca kërkon që tarifat e jetë vetëm 50 euro për t'imbuluar shpenzimet. Dhe pas të këto kompani kanë vendosur që të veproni legalisht, zonja? Po, tash pytja vjen a kanë vendosur kompanit apo janë kushzuar kompanit. Kompanit tani janë të licencuara 700 pik, ato që të gjitha egzistojnë, pra janë të formalizuar. Tregu i naftës është formalizuar me licencimin e të gjithë operatorve ekonomik, sepse edhe ligji naftës po sjellë frytet e para, po sjellë edhe kontrolin me të shpesh të naftës si pas ligjit që kemi në fuqi, dhe kemi gjetur pa rregullsi edhe në furnizimin nga operatorët ekonomik të Ministria e Mbrojtjes, pastaj edhe të tjera vende në treg, dhe kemi revokuar edhe licencat për 4 rafinerit, pra 3 janë revokuar dhe një është pezulluar, për këto shkelje që kemi gjetur në treg. Për të kthehem të licencimi i 700 pikave që tani janë të licencuara, 200 pra ishte evidenca në vitin e kaluar që kanë qenë me licencë, dhe 500 ne operim pa licencë. Tash i kemi vetëm edhe 34 në proces për të licencuar. Që të tjera të janë licencuar? Të gjitha janë të licencuara, mund të ishih një edhe në Ministrinë e Statistika, në zyren, në departmentin e naftës, janë të gjitha sepse unë në nëshkrua i gjdo ditë. Më vinë licencat me nga ndoshta njëher në javë të grumbulluara, por nëse kalkuloj, gjdo ditë duhet të nënshkruaj dhe vinë një tu. A një zoni para se të nënshkruaj një zoni Hajdari. Po, ato janë... Nësini ka të shumë nënshkrimje, ndo njerë... Po, por unë e kam edhe një... Ju vinë të gasmi të regojnë. E kam një proces të liqëmeris që spari analizohet nga departmenti naftës si pas kriterive, pastaj analizohet nga zyra ligjore dhe se cila licencë ka mbulesen ligjore, por shikohet edhe nga kabineti, nga sekretari spari, pastaj nga këshiltartë, në kabinet dhe nga një herë ka dhe licenca që i këthejmë që t'i shkojnë edhe me mirë në këtë aspekt, për shambull nëse